Pas ditën e kësaj të premte, kombëtarja shqiptare e futbollit të femrave do të luajë ndeshjen e parë të play-offit me Norvegjinë në kuadrin e Evropianit të vitit 2025. Trajneri Armir Grima doli para medias duke i dhënë rëndësinë e dur kësaj përballje me skuadrën nordike, duke deklaruar se do të jetë e vështirë, por shtoi se është i bindur se skuadra jon do të bëjë paraqitje dinjitoze pavarësisht mungesave. Si Norvegjia, ashtu siç kam thënë edhe herë të tjera, është skuadër e fortë për çdo ekip të Evropës, jo vetëm për ne si Shqipëri. Megjithatë, ne do bëjmë përpjekjet tona, do të japim maksimumin tonë dhe besoj që do të bëjmë paraqitje dinjitoze. Ka, është vërtet që kam mungesa, por unë jam shumë besim plot te grupi vajzave që kam dhe besoj që ata do justifikojnë maksimalisht mirë besimin tonë. Kombëtarja e femrave do ta luajë ndeshjen në Loro Buriçi të Shkodrës dhe Grima theksoi se skuadra që ai drejton do të ketë mbështetjen e tifozërisë së këtij qyteti, skuadra e të cilit po dominon futbollin e femrave në Shqipëri dhe përbën edhe bazën e ekipit kombëtar. Tifozërinë shkodrane ndjen shumë të dashamirë dhe jam i bindur që ata do të na ndjekin, ashtu siç na kanë ndjekur gjithmonë, edhe ne shitja që kemi bën Shkodër, kemi pasur mbështetjen e tyre dhe gjithmonë është një suport shumë i mirë për ne dhe është një motivim mjaft i madh kush në paratyrë të Shkodrës. Trajneri vajzave Kuqezi foli edhe për pretendimet e palës norvegjeze për cilësinë e fushës. Unë mendoj që ekipi shqiptar do t'ia bëjë vështirë punën duke luajtur futboll, do të mund me pjesë tjera që janë pjesë të futbollit. Kështu që detyra jonë është për të luajtur futboll, për të vështirësuar dhe për të ndihmuar veten për të bërë më të mirë, jo për të pjesa bërë që është pjesë e jonë afarës. Ne nuk i kena rritë sukseset tonë në këtë mënyrë, kena rritë sukseset i kena rritë gjithmonë fushë.